Pas incidentit kur në Bujanoc u hoq flamuri kombëtar shqiptar i vendosur pran lapidarit të dëshmorit Fatmir Ibishi, sot kanë reaguar të gjithë zyrtarët politik e institucional në Luginën e Preshevës. Përfaqësuesit e OVL të UÇP-MB-s bashkë me ata të partive politike shqiptare në Bujanoc e kanë cilësuar provokim të rëndë dhe rastin e djeshëm të heqjes së flamurit kombëtar shqiptar nga lapidari Fatmir Ibishit, dëshmorit të parë të UÇP-MB-s. Në një takim të përbashkët është marrë vendim që të adresohet një reagim të gjithë faktorëve relevant ndërkombëtar, në mënyrë që të bëjnë trysni tek autoritetet e Beogradit për përmbushjen e obligimeve që kanë ndaj qytetarëve shqiptar dhe njëherë të ndalohen provokimet që mund të prishin paqen dhe qetësinë në këtë rajon. Një provokim i rëndë tash, fakt është se që 20 vite është një përmendore, një shenjë e rënjes dëshmorit të parë Luginë të Preshevës, e cilë nuk është prekër kur nga askush, kur nuk është dëmtuar, është hera parë që në këtë formë vandalizmit po dëmtohet duke i quë mesazh edhe shqiptarve për një destabilizim të mundshëm të përgjithshëm të situatës të ne. Diskursi gjithnjëherë në rritje shqiptarofob, shqiptarët duhet të reagojnë me maturi. Andaj, sekretari Këshillit Kombëtar Shqiptar ftoi të gjithë shqiptarët e Luginës së Preshevës të ruajnë qetësinë dhe gjakftësinë. Po i thirrni faktorit ndërkombëtar që të përcjellë këtë mesazh dhe organet kompetente që sa më parë të zbardhet ky rast dhe të dalë në pamje. Kush dëshiron të destabilizoj këtë vend dhe krijon kësi lloj incidente në këtë pjesë dhe në këtë tren? Ftoj gjithë popullatën e gjithë në këtë vend, në veçantë ato shqiptare që të ruajnë gjakftësinë. E dënojmë aktin e djeshëm dhe një herit kërkojmë nga organet e rendit që aktorët të cilët e kryen këtë vepër të dalin para drejtësisë sa më parë. Gjithashtu ne me organizatat e veteranëve të luftës së UÇP-MB-s ftojmë popullatën për gjakftësi qetësi. Incidenti i mrëmshëm ka tensionuar situatën në Luginë, ndërsa është cilësuar si më i rëndit që nga heqja lapidarit të dëshmorëve në